Flamur Bala, një djalë me aftësi të kufizuara në Durrës, ndërtoi vetë me materiale të ricikluashme disa rampa për t'i vendosur në pikat kryesore në qytet, në mënyrë që ai dhe qytetarët e tjerë me aftësi të kufizuar të lëvizin lirshëm. Kandidatja e Partisë Demokratike në Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, vlersoi punën dhe kontributin e flamurit. Normalja do të ishte ndërtuar për atë. Jo ta ndërtonte me duar të veta vet. Megjithatë, herë pas here merren mësime pikërisht nga ata të cilët e pret më pak. Këto janë materiale të ricikluara. Janë përdorë Sprite, Dorta dhe Tras. Si duket, kosto shumë e ulët. Mjafton vetëm 2000 vjetra që kemi arritur ta bëjmë pak a shumë edhe në mënyrë simbolike, duke parë që mbështetja nga institucionet ka qenë domethënë përfitse zero nga ana e përshtatjes për personat me aftësi kufizuara. Bashkëpunimi jonë në të ardhme nuk të bashkëpunim prej mëshire, për ti përkosh 2000 lekshin për të bërë ato, ne kemi thonë do ndërhyjmë realisht të rampat që do të kryojmë çdo trotuarit, si që kemi thonë që do të realizojmë të gjitha autobuzët që nuk e kanë atë rampën, do të bëjmë me mentesh dhe do të ketë rampë dhe të gjithë palatet ku ju banoni, që ne tashmë i kemi të identifikuar, ju jeni 453 individ që keni nevojë për rampën, atje ku banohet, do të kemi rampën e qëndrushme në pallatet e vjetra dhe rampën me mentesh në pallatet e reja. Në mënyrë simbolike, më pas flamuri dhe një grup të rinj bashkë me kandidatën demokrate Duma vendosën disa rampa të ndërtuara nga ai dhe të tjerë në trotuaret në qendrën historike të qytetit.